kontekstit që ishte një ndeshje sportive gjatë ditës së djeshme në Mitrovicë, është komentuar. Faleminderit gjithëve që keni ardhur në këtë konferencë për mediat, ftuar nga Partia Demokratike e Kosovës. Nderuar përfaqësues të mediave, siç jeni të informuar, dhomat e specializuara në Hagë kanë refuzuar kërkesën për mbrojtje në liri për zotin Kadri Veseli, zotin Jakup Krasniqi dhe zotin Rexhep Selimi, edhe pse prokuroria ka përfunduar paraqitjen e provave dhe dëshmitarëve të saj në fund të muajit prill. Partia Demokratike e Kosovës shpreh shqetësimin e saj të thellë për këtë vendim, i cili në thelb cënon liritë dhe drejtat e të akuzuarve, liri dhe drejta këto të mbrojtura me Kushtetutën e Kosovës dhe Konventën Evropiane të Drejtave të Njeriut, e cila sipas nenit 22 të Kushtetutës së Kosovës është e zbatueshme drejt për drejt në Republikën e Kosovës, dhe praktikën e Gjykatës Evropiane për Drejtat e Njeriut, e cila po ashtu është e zbatueshme sipas nenit 53 të Kushtetutës së Republikës së Kosovës. Mbajtja e zotit Veseli dhe të tjerëve bashkë me presidentin Hashim Thaçi për më shumë se 4 vite e gjysme në paraburgim përbën shkelje të standardeve të drejtësisë perëndimore, standardet për të cilat Partia Demokratike ka besuar se në këtë gjykatë do të respektoheshin me përpikmëri. Pas përfundimit të fazës së prokurorisë, pra paraqitjes së provave dhe dëgjimit dëshmitarëve të prokurorisë, çdo argument për ndonjë rrezik të mundshëm në ndikimin në proces në Hagë ka rënë. Lirimi me kusht në këto kushte nuk do duhej të konsiderohej një privilegj, por një e drejtë e patjetërsueshme e gjithë të akuzuarve në Hagë. Kjo veçanërisht në rrethanat kur fillimi i gjykimit në Hagë është zvarritur 2 vite në fazën e procedurës paraprake dhe vetëm pas 2 viteve konfirmimi është konfirmuar akt akuza dhe ka filluar gjykimi. Partia Demokratike e Kosovës ka mbështetur që nga fillimi funksionimin e papenguar të gjykatës speciale, me bindjen e plotë se në këtë gjykatë do të garantohej e drejta për gjykim të drejtë dhe në kohë të arsyeshme, si gur themel i gjitha lirive dhe drejtave të njeriut. Për vlerësimin ton, një gjykatë në zemër të Evropës nuk do duhej kurrë të shndërrohej në një mekanizëm për ndjekje, aq më pak në emër të drejtësisë dhe viktimave të luftës. Fatkeqësisht, vendimi i fundit nuk paraqet drejtësi, por një përndjekje të qartë në emër të drejtësisë. Le ta themi qartë, zoti Thaçi, zoti Veseli, zoti Krasniqi dhe zoti Selimi nuk janë thjesht dhe vetëm qytetarë të akuzuar pranë një gjykate, por janë lider të luftës tonë për liri, arkitekt të pavarësisë së Kosovës dhe ndërtues të institucioneve demokratike të Republikës së Kosovës. Prandaj ne kërkojmë një gjykim të drejtë të bazuar në standardet demokratike të vendeve perëndimore nga vijnë gjyqtarët që punojnë në gjykatën speciale. Ne kërkojmë thjesht dhe vetëm respektim të drejtave të të akuzuarve. Ne kërkojmë që humanizmi të mos zhduket përballë paragjykimeve dhe që ligji të mos shtypet në emër të drejtësisë. Partia Demokratike e Kosovës i bën thirrje dhomave të specializuara, faktorit ndërkombëtar dhe gjitha shteteve që financojnë gjykatën speciale, që të veprojnë me përgjegjësi dhe me respekt ndaj drejtave dhe lirive fundamentale të njeriut. Ne kërkojmë që vendimet të mos jenë ndikuara nga perceptimet, por të bazohen në fakte, në ligj dhe në parime të drejtësisë. Të nderuar përfaqësues të mediave, më lejoni të them që në këtë rast dhe të shpreh indinjatën dhe zhgënjimin e thellë të Partisë Demokratike të Kosovës për mungesën e ofrimit të garancioneve nga institucionet e Kosovës për mbrojtjen e të akuzuarve në Hagë në liri. Prandaj u bëjmë thirrje sot institucioneve të Kosovës që të marrin një rol aktiv në ofrimin e këtyre garancioneve, sepse jemi të bindur se procesi në Hagë dhe epilogu i tij nuk janë thjesht një çështje individuale për të akuzuarit, por janë një çështje thellësisht me rëndësi themelore për historinë dhe të ardhmen e shtetit të Kosovës. Mos angazhimi institucional, Nuk është thjesht një neglizhencë, por është qartazi një heqje dorë nga një përgjegjësi historike që kanë institucionet e Kosovës. Ky takim rasti nuk ka asnjë konotacion politik, asnjë përmbajtje politike, është thjesht një event sportiv në të cilin zoti Hamza ka qenë nikoqir, si kryetar i komunës Mitrovicës, për të marrë pjesë në ndeshjen në cilën Trepça do të shpallej kampion i Kosovës dhe me këtë rast më lejon të uroj tifozët, kryetarin Hamza dhe të gjithë qytetarët e Mitrovicës dhe ky ka qenë një event tërësisht sportiv pa asnjë përmbajtje politike. Zoti Hamza si nikoqir i ngjarjes i ka rënë të ulet afër zotit Kurti, sepse ashtu e do protokolli, por nuk ka asnjë përmbajtje politike. Ne kërkojmë nga institucionet qendrore të Kosovës që të marrin rolin që ju takon për të ofruar garancionin që nevojitet për mbrojtjen liri të të akuzuarve në Hagë. Dhe po ashtu për gjithë procesin kërkojmë që të ketë një rol aktiv në që të sigurohemi që procesi në Hagë të mbahet brenda binarëve të Kushtetutës së Kosovës dhe Konventës Evropiane të Drejtës së Njeriut. Ne kemi parë gjatë këtyre viteve një neglizhencë të institucioneve dhe ne mendojmë që kjo neglizhencë bën dëm për procesin në Hagë, por procesi në Hagë nuk është, siç e thash, vetëm çështje e të akuzuarve, por është çështje e shtetësisë së Kosovës. Në këtë kuptim ne kërkojmë rol aktiv në sigurimin, në ofrimin e garancionit për mbrojtjen liri dhe në forma të tjera të sigurimit që procesi të jetë brenda standardeve perëndimore. Kjo do të mund të bëhej ndoshta edhe me një rezolutë në Kuvendin e Kosovës, ne kemi përpjekur në legjislaturën e kaluar, sot Kuvendi është i bllokuar, siç e dini, për arsyet që dihen, për arsyet që janë të qarta që partia fituese nuk e nuk e zhbllokon Kuvendin, nuk nominon një kandidat tjetër, arsye të cilat ne i kemi shpjeguar dhe nuk është rasti ndoshta t'i përsëris. Po, edhe qeveria në detyrë mund ta japë një garancion të tillë. Ne kemi qeverinë në detyrë, qeveria në detyrë mund ta bëjë këtë. Kjo nuk është pengesë për të ofruar një garancion të tillë. Qëndrimi është i njëjtë, nuk ka ndryshuar, nuk ka asnjë arsye për të ndryshuar qëndrimi. Ne jemi mendoj korrekt politikisht sepse votojmë një kandidat tjetër, edhe jemi në respektim të Kushtetutës dhe të Rregullores së Punës së Kuvendit.